Sa vjeç je ti, më tha mu, i thash unë 16 vjeç. Po qa federimi do kjo është o kuvinin, se tha. Kjo tha e ka sigur të luj me 3 e Dinamo, sa po lujte me 3 luj me ekipin e parë, tha. Po. O ku ashtu, atëre qa të bëjmë, bëjmë një ndeshje misore me Tiranën, ne, dollëm 0-0, edhe të vjenën lujta me Vllaznin, 0-0, fillova, kështu filloj... Historia, Ilias Seçës, në përmjet peripecia, pas ta historia ke Dinamo, ne një ovinirë, jemi në fund të kësa interviste, se koha fluturon. Dhe ndeshja e parë që kam bërë, sa lujta atje, erdi Levski Sofjes. Se ishe kupa balkanike në atë kohë, erdi Levski Sofjes, një tarë, më tha mua do futesh pjesën e dytë, zvënsova pjesën e parë 1-0. Po kishe ndryshu topi kishe ndryshu, ishte në qikëmi madhes, po nuk po rakordonin do të këta në Dinamos. Edhe u futa unë pjesën e dytë, unë drova topin, edhe unë u futa rezerve me Najdenovin. Najdenov ishe një nga lojtarët më të blinë Bulgarisë në atë kohë që jashtë. Edhe fillum në me topin, do t'i kombinim mund me, kombinova me Diun, me Bushatin, bab, një t'i qiti topi, futi dërë shuti, me Diu gol 1-1. Dhe kjo është historia. Kjo është historia. Kjo është foto, kështë kjo ke foto? Tu është kur kam lënë sportit. Êshtë kjo është një që futi kërë gëllë sportin? Kjo është që i kam gëllë sportin, kjo është qunje, futi Skënderja Reci, se gjitha futi, erdi me vrapa. Kemi edhe një foto të fundit Ilias, të familjes që e që sot, ju, zonja Makbule dhe fmijët, për ta mbyllur. Kjo në faktum është një foto e sotme, është foto e vjetër. E viteve 73-74. Ke kopshë zoologjikë. Te kopshë zoologjikë. Fmijët janë quni, si quet? Quni Artan, Goca Arnila. I ketë të dy në Shqipëri? Jo, është një tali, Goca tjetër. Kushtë e quni ishtë këtu? Meret me biznes, me hoteleri, me këshu. Një jetë dedikuar Dinamos, me Ilias Seço në galeri, futbol, elegant, toka, cak që lunit ju toka, zi atere. Dinamo i donë dhe të shkurtrit, se këshu e ka të raditë në Dinamo. Dinamo dhe ditë më vështira, këshu e lua futbol. Kur vajtë, Thomat Durro ishte këshu e vla, si i kariku, shumbit e fushës, përsa ishte Thomat, i kaqë. Nga Beauty Point vjen një urat speciale, që është Spice Bomba. Jako e kemi me mikon ton Ilias Seço dashërmiq në një galeri speciale. Ilias, me zemër të falenderojmë që të kishim këtu. Urojmë që kesh jetë shumë gjatë, se do donin të ktheheshin prap Dinamos dhe traktorit madh të Lushnjës. Ne urojmë t'ja kalosh mirë, po ne ishte një bazdite e bukur e këndshme familjare. Faleminderit, faleminderit shumë. Ishim Ilias Seço dashërmiq, pas pak Nomi në e diell. Me qyshe do shoqënia, kështu që mos ju largoni, qëndroni gjithmonë në shoqërinë tonë. Thank you.